Ministri i jashtëm i Kroacisë Grodan Radman ka thënë se liberalizimi i vizave për Kosovën është një hap i madh përpara. Zgjerimi i Unionit Evropian është prioritet i Bashkimit Evropian, ka theksuar krye diplomati kroat në një takim me ministrat e jashtëm të BE-s me në krye Josep Borrell, shefin e diplomacisë evropiane. Pas ditë do të takohemi me kolegët nga Ballkani Perëndimor për të treguar gatishmërinë dhe vendosmërinë për rajonin. Zgjerimi është ende prioritet i BE-s për ta bërë të tregim suksesi. Chelsea është tek përmbushja e kritereve, implementimi i reformave të nevojshme dhe rrështimi me vlerat dhe standardet të BE-s. Marrëdhëniet e mira ndërfaqësore dhe bashkëpunimi rajonal mbetet esencial. Shpresojmë të shohim proces deri në fund të vitit ose vitit të ardhshëm në veçanti kur bëhet fjalë për hapjen e negociatave për antarësimin me Bosnjë-Hercegovinën dhe hapjen e kapitullit të parë me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Dhe gjithashtu, i shumëpritur i liberalizimi i vizave për qytetarët e Kosovës për janar 2024 është një hap i madh përpara, ka thënë Radman.